Pejgamberi sa sëmë ka thënë, lexojë në surën al-Bekare, mësojë në surën al-Bekare, leximi i saj dhe mësimi i saj ka bekim, bereqet, dhe largon nga shpia xhin dhe shejtan dhe magjit. Dhe lënia e surës al-Bekare është humbje e madhe. Ky është hadithi sakt. Ta djesh këtë hadith e mos ta lexosh al-Bekaren ditë për ditë, e mos ta mësosh al-Bekaren, është çudi e madhe. Sidomos ato që Zoti ka sprovuar me mësysh ose me magji. Si mund të pretendoj njëri kurimin nga magjia dhe mësyshi dhe nuk lexon al-Bekaren, që thotë pejgamberi Islam, largon magjistarët, largon magjit, largon shejtanët dhe dreqin. Di njerëz të sprovuar me magji që al-Bekaren e lexojnë deri në 15 herë në ditë, 10 herë në ditë, 5 herë në ditë. Sepse ai që ka hallë dhe siklet dhe e ka gjetë ilaçin nuk pyet